Qendra e pritjes e emigrantëve në Lezhë pothuajse është gati dhe nga Italia konfirmohet se 20 gushti do të jetë data kur vjen kontingjenti i parë. Por stafi që do shërbejë aty, duke përfshirë edhe ata që do punojnë në kuzhinë apo si sanitar përveç policëve, do kenë edhe rregullore strikte që cilësohet edhe si surreale, dhe një prej tyre është shmangja ndaj kurthit prej grave dhe në këtë rast ndaj atyre shqiptare që mund të punojnë aty, por edhe jashtë qendrës mund të quhet edhe një kod etike. Sepse një burr që sheh gruan e tij duke u ballafaquar nga një burr tjetër mund të reagojë keq, por jo vetëm kaq, sepse teksa shqiptarët cilësojnë një popull modest, lakuriqësia apo veshja jo e mirë në publik nuk është e mirëpritur, shkruan La Repubblica. Pra një kod etike edhe për veshjen përveç sjelljes morale, dhe rregulloria për efektivët që do vinë është ngjitur gjatër vademekum. Përmban konkretisht 14 pika. 45 oficerët e parë të policisë italiane morën pjesë në kursin e planifikuar dhe presin të nisen drejt Shqipërisë në datën 20 gusht, teksa do pasohen edhe nga të tjerët. Në total 500 policë, karabinierë dhe oficer të Guardia di Finanza, kontingjenti i parë fillimisht për të monitoruar burgun e vogël të zbrazët që po ndërtohet aktualisht në gjadër dhe më pas emigrantët e paligjshëm. Por bie në sy edhe pika të tjera në rregullore dhe me sa duket, shqetësimi është se prania e forcave të rendit italian mund të shkaktojë disa fërkime. Aty u tregohet agentëve italian se si duhet sillen në bar dhe restorant. Konsumimi i kafes nuk është në banak, por vetëm ulur. Në restorante përmbaj uni menus. Kërkesat për ndryshime nuk janë të mirë pritura. Dhe në fund, rekomandimi i rekomandimeve. Kini kujdes se si flisni, u thuaj se të gjithë shqiptarët din italisht. Shkruaj më tej. Sekretari i përgjithshëm i policisë së burgjeve në Ulpa, Gennario De Fazio, është shumë kritik për metodat jo transparente me cilat u identifikuan 45 të parët e kontingentit, duke bërë krahasime me zgjendjes në paraburgimet italiane dhe atyre që po ndërtohen në Shqipëri. Të tjera udhëzime të bëra publike nga La Repubblica janë. Shqiptarët nuk duan të nënvlerësohen dhe mos u sillni kurrë me një qasje superioriteti. Është një popull modest, kështu që nudizmi apo veshja e papërshtatshme në publik nuk janë të mirëpritura. Shmangni flirtimet me gratë shqiptare në disa kontekste. Bëhet fjalë për një shoqëri konservatore, sidomos në veri të vendit. Burri që di apo sheh që gruaja e tij joshet nga një burr tjetër, mund të reagojë në një mënyrë të keqe. Shqipëria është një vend shumë i sigurt, nuk ekzistojnë krimet e vogla, s'ka vjedhje, grabitje apo ngacmime seksuale, prandaj shmangni qëndrimet në mbrojtje. Në Shqipëri nuk ekziston fanatizmi fetar, edhe pse është një vend me shumicë muslimane, aty bashkëtojnë disa fe. Konsumimi i kafes nuk është në banak, por vetëm ulur. Restorante përmbaj uni menus, kërkesat për ndryshime nuk janë të mirë pritura. Dhe në fund, rekomandimi i rekomandimeve. Kini kujdes se si flisni, pothuajse të gjithë shqiptarët din italisht, marr nga La Repubblica.